Miqtë, sot shtatë tokë për shëndetje, ja kujta kojë mi sërish, në fakt në praktë të sezonit turistik që do të rehape shumë shpejt në Pogradec, shumë shpejt Pogradeci do të ishtohet edhe një tjetër shërbim, ose një tjetër kompleks shërbimi, i cili do tjetë shumë pranë Pogradecit, vetëm një apo 2 kilometra para se të shkosh në Pogradec. Country Hill rehapet pas shumë vitesh, unë në fakt të ky vënd ku ne ndodhemi sot kanë kaluar dhe për para disa kohësh, dhe tek sa e shikoja nga rruga, më vinte keq që ai ndronte i mbyllur, por nuk kisha informacionin në fakt që ai tashmë ishte drejt hapjes dhe dikush kishte shprehur dëshirën dhe idetë veta për ta ringritur këtë vend dhe për ta rigjalluruar këtë zonë. Kam të këtu në tavolinë, ose unë jam i ftuar, sot nuk kam të ftuar, por jam i ftuar për të biseduar rreth Country Hillit dhe asaj se çfarë do të ofrojë ky kompleks për gjithë turistët vendas dhe të huaj. Administratorin e këti kompleksi, e zotin Dritan Molla për të folur diçka më gjërësisht dhe ides se si erdi dëshira jote për ta rinjallur ose për ta rinjitur këtë lloj shërbimi edhe njërë. Faleminderit një herë që na ftuat në ambientin tuaj. Faleminderit dhe juve që panuat jeni pjesë e kompleksit ton në këtë ditë. Në fakt, e thashtë pak më përpara, mua më vinde keshë kur kaluja në rrugë dhe gjithmonë e shkruajt në mbyllur këtë vënd. Si erdi ideja juaj për ta rihapur dhe për cilë diçka ndryshe tash më besoj në Pogradec dhe në turizmin në Pogradec të vaj? Atër unë si një dashamirës i mati turizmit dhe i promovimit të vlerave kulturore, artistike dhe shoqërore të gjithë Shqipëris, por në veçantë edhe të Pogradecit, kisha një projekt në kokën time, por që kisha kohë që e bluaja, dhe mendova se kjo dhe ishte një vëndi i dur për të realizimin në të gjitha atyre ideve që kisha në mendentime, dhe bisedova, konsultova me njerëzit e mi të afer, me bashkëpunëtorë që të do t'i kemë në këtë zhvillimin e këti projekti, le të themi madhor, dhe vendosëm për të marrë të ambient, për të kthyer edhe njëherë në shërbim të qytetarëve, të turizmit dhe të në shërbim të promovimit të vlerave të Pogradecit dhe të mbarë Shqipërisë. Pse them të vlerave të artistëve dhe të Pogradecit? Sepse Country Hill po nis një që nga emri. Po, Country Hill. Country Hill është një emër i në gjuhën angleze që do të thotë country, do të thotë fshat dhe hill është kodër. Dhe e kam vendosur këtë emër sepse ne jemi pikërisht në kodrën e një fshati, ndodhemi në kodrën e një fshati, si vendodhje, plus shërbimet që duam ne t'i ofrojmë do të jenë shërbime të produkte ushqimore flas, do të jenë shërbime bio, nuk do të jenë produkte komerciale, fabrikash, tjerë, do t'i shpjegoj edhe një moment. Ka një ndërlidhje mes asaj se çfarë do të ofrojmë dhe vetë emrit. Dhe vetë emrit. Për sa i përket ju besoj promovimit, po, e kuptoj, ju besoj erdhët njëherë pa vendi. Përpara se të vendosni që ta zbatonit idetë tuaj, pa vendi dhe vendua që idetë tuaj që kishtë në kogën tuaj të mund zbatojshë shumë. Mund të realizoheshi më së miri. Një ndër objektivat e mi në këta aktivitet është dhe promovimi, si që tashe pak më sipër, i vlerave kulturore dhe i punimeve artizane të Pogradecit. Dhe në pjesë e kompleksit Country Hill do tjetë dhe art cafe, galeri cafe, le da quajnë. Kjo do tjetë një ndër ambjendet e shërbimit ku se cili nga artistet, qofshin piktor, skulptor, artizan, zonjat e nderuar të qytetit Pogradecit me punimet e tyre të dorës, të grepit, do të kenë mundësinë që në galerinë time të shpalosin të gjitha punimet e tyre që ata i kanë kryer vetë dhe për t'i promovuar ata si artist, për promovuar artin pogradecar, për promovuar talentet në fushat e mësipërme. Përveç kësaj do të ketë ne si qytet kemi vite që ndjekim një traditë që është që të shmë është kryen një tazit dita e verës. Dhe janë tëftuara që pranën, që gjdo familje pogradecare që prodhon produktet si vera, si rakia, është tëftuar të bëhet pjesë e galeri, kafe, dhe të promovoj produktet e tyre, të promovoj verën, sepse kjo do t'jitë një ambjen që të vizitohet shumë edhe nga të kuajtë.
dhe do tjetë një vlerë shumë e shtuar, shumë e madhe për Pogradecin, nëse ne aty do të ofrojmë produktet të qytetit tonë. Produktet të familjes, të cilat janë bio, dhe që vinë të Pogradecit, sepse Vera ka nga shumë qytete të Shqipërisë, por që synimi është që ne të promovojmë Vera. Pogradeci ka dhe festën e butave të Verës, ditën e Verës, do të ketë edhe Vera do të ketë këndin e vet të show, le të them. Ku do të ketë degustime, do të ketë organizime të gjitha. Sepse kjo është kryesoria, çështja është tek idetë e organizimit, pa produktet Pogradeci ka pothuajse të gjitha. Edhe i ka të vetat, kur i thotë. Patjetër. Dhe prandaj mendova edhe të realizojmë galeri kafe që të arrim të riorganizojmë artin. Pra, njëkohësisht ti e shijon kafen duke parë edhe ato se çfarë i përkasin historisë të kulturës së Pogradecit. Patjetër. Pra do të ketë punime artizanale, do të ketë piktura, do të ketë piktura, por tani sot para disa ditësh ka ardhur dikush, një piktor, pogalecar që ka bërë një pikturë në mur dhe pothuajse gjithë fasada e murit do të jetë mbuluar nga piktura të artistëve dhe secila nga piktura do të ketë emërtimin e secilit nga artistët që e ka kryer. Por secila përcjell një mesazh. Secila përcjell një mesazh. Një pikturë përcjell antikitetin, historinë, lashtësinë e qytetit, një pikturë tjetër do përcjellë bukurinë e liçenit. Një pikturë tjetër do përcjellë diçka tjetër. Kjo është edhe në varësi të fantazistëve, të dëshirës të artistëve që do të pikturojnë, që do të jenë të ftuar edhe të mirëpritur pranë këndërhien. E kuptoj. Ndërkohë, sigurisht që kompleksi përderisa ka jemi kompleks, ka shumë shërbime brenda tij dhe një ndër to është dhe pjesa e restorantit. Në fakt, ajo se çfarë kanë dhe si merak turistët kur vinë qovë vënda, qovë dhe të huaj, kur vinë në Pogradec, është çështja e kuzhinës. Këtu do të fokusohemi besoj edhe të kuzhina tradicionale, por që edhe ushqimet e tjera, jo se nuk do të gatuani besoj, por që fokusi juaj është kuzhina, për ta sillat në mënyrë sa më cilësore. Atëherë, përsa i përket gatimit, një fokus të rëndësishëm në organizimin e Country Hill ka edhe kuzhina, sepse e rëndësishme është që kush të vinë në Pogradecë, unë dua që t'i kemi shijet e mira të Pogradecit, dhe askush nuk vinë në Pogradecë për të shijuar një pizza napoletane apo spagetin italian. Gjithkush që vjen në Shqipëri dhe në Pogradecë duan të shijojnë ushqimet tradicionale dhe ushqimet tradicionale pse jo të tregove tonë të Pogradecit. Një ndër ushqimet për të cilën vinë numrim i madh i njerëzve në Pogradecë është peshku. Për të cilën ose korani, një ndër peshqit më të rrallë në Ruzull, dhe unë i kam kushtuar një vëmendje shumë të madhe gatimit të peshkut dhe gatimeve të tjera të mishave që do të jenë, po do të jenë gjitha të rritura në fermat tona, në fermat e ortakëve të bashkëpunëtorëve të mi, sepse thash në këtë rrugë nuk jam i vetëm, kam dhe bashkëpunëtorë të mi, dhe mishi që do konsumohet këtu, produkte që do konsumohet këtu do të jenë produkte vërtet country, vërtet të fshatit. Të jenë vërtet bio, të rritura nga fshatarët e zonës, që do t'jenë pulat, do t'jenë lepurat, do t'jenë mishi qingjit, mishi gicit, mishi vicit, do t'jenë të gjitha produkte të... Të gjitha dojnë e mishave të cilat do t'jenë këtu të zonës, të mbashtruar... Do t'jenë të mbashtruar të zonës. Më the para prakisht, mbaja duke e kisha, që pare se të vinë në emision që edhe ata që do të vinë tu, do të kemë mundësi ta zgjidhin vetë peshkun që do të konsumojnë. Po, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne kemi pranë ambjeteve tona, kemi edhe vaskat e peshkut, që do thotë ne peshkun e mbashtojmë vetë, rrisim vetë aty në vaskat tona. Edhe në çdo tavolinë do të ketë edhe një ambient shërbimi jashtë, restorant jashtë, dhe në çdo ambient pas çdo tavoline do të ketë atë që unë e që nuk e disë që profesionistët, për unë që ajo lopata merr jetë, dhe gjithë se cili nga klientët që vinë të hajë një drekë, apo i ndarë pra nesh, ka mundësin të shkojë të marri të zjedi vetë peshkun, të kapi, dhe të shiojë atë që aji dëshiron, dhe tja hedi ka marri jetë atje të tava, dhe që do të gatua, dhe të shiojë atë që aji vërtet përqenë. Këtu tek ne klienti vjen, shikon, atë pulën që do po themi e zgjedh dhe e shijon atë. Shikon atë peshkun që zgjedh vetë ai nga vaskat tona,
edhe e shijon atë që zgjedh vetë. Dhe këtu ka mundësin klienti që të shijoj atë që i shef syri. Pra do të ketë ndërveprim klient, nuk do të vi këtu tek ne dhe të shijoj atë çka në ngrirje në frigoriferit, po do shijoj atë që i shef syri. Të gjithçka bio. Ne kjo është një gjë shumë e mirë. Besoj kur flisni për bio, normalisht që ushqimet, sepse këtu ka shumë njerëz përreth që mashtrojnë kafsh, mashtrojnë pula, mashtrojnë gjithë ato që ju thatë. Besoj që edhe çmimet do t'i keni të arsyeshme. Patjetër, edhe çmimet do të jenë. Si pogradec është, si pogradec në përgjithësi i lirë, dhe çmimet këtu pavarësisht shërbimit shumë të mirë do të jenë të përballueshme për xhepin. Patjetër, patjetër. Unë jam një banor i Pogradecit dhe më ndjen shumë mirë edhe kushtet ekonomike dhe financiare të qytetarëve të Pogradecit dhe e di që Pogradeci nuk është një ndër qytetet më të pasura të Shqipërisë dhe çmimet dhe xhepi i tyre ndoshta nuk ja u lejon me çmimet e larta dhe unë kam menduar që një klient që do vi pran kompleksit Country Hill të ketë mundësi të shijojë atë që ia pëlqen syri dhe të paguaj aq sa ti nuk i rëndon në xhepin e tij. Që do të ketë zgjidhje edhe për ata po themi që nuk kanë mundësi të bëjnë pushime luksoze etj. Pranësh mund gjejnë gjithçka edhe me çmime shumë konkurrente më të. Pra, ata që vin kanë mundësi për të shijuar kafen apo ushqimet jo vetëm këtu ku ne jemi vendosur në hollin e restorantit, por do të jenë edhe jashtë. Po, do të ketë sigurisht që do të shfrytëzohet ambientet edhe jashtë. Atë si turistët pëlqejnë gjelbërimin, ajrin, kështu që do të jetë jashtë një fokus i veçantë. Atë përse për këto shërbimeve, zonave të shërbimit do të jenë drejt ambientit shërbimesh. Do të jetë këtu ku ne jemi sot tani në këtë moment duke bërë intervistën, do të jetë një ambient restoranti jashtëm, që do të jetë pranë vaskave të peshkut dhe pjesës ku qëndrojnë pulat, do të jetë edhe një ambient e kafes tek galeria. Galeri kafe do të funksionojë edhe mbas ditëve darkave, po në kur të ketë prenotime, madje disa i ka marrë që tani nga grupet huaja të turistëve që vinë vizitojnë Pogradecin, dhe do ketë edhe një tip, le ta themi, unë e quaj guida artistike për sa i përket kulturës muzikore shqiptare. Do të jetë një nga valltarët e grupit valleve të Pogradecit, i cili do t'i ofrojë gazetarëve të, më falni, turistëve, një guida artistike muzikore të gjithë Shqipërisë, për secilën nga treva, secilën nga muzikat, tipet e veshjeve të trevave të ndryshme. Do t'i mësoj të huajve edhe të kërcejnë pak valle shqip, pak muzikë shqiptare, edhe ta dgjojnë, ta dëgjojnë dhe ta ndjejnë edhe muzikën shqiptare, sepse nga sa kam parë pse e kam menduar këtë pjesë të organizatorëve të dalgave, sepse me sa kam parë unë në sa njoh turizmin dhe them se kam njohje të mira në fushën e turizmit, turistët këtu tek ne shkojnë mbretin gjithë ditën, kapin imazhe, fotografi, vende të bukura dhe kur vjen darka mjaftohen vetëm me ngrënien e një darke dhe fjetjen në gjumë. Nuk kam parë deri tani domethënë një alternativë argëtuese për turistët, dhe kam menduar që t'i ofroj atyre mundësinë edhe të marrin një informacion mbi fushën e muzikës, kulturës në Shqipëri, por edhe të ketë mundësi edhe të kërcejnë në tingujt e muzikës popullore shqiptare. Se pak është muzikës të turistët për çesh vjen duke thënë fjalë se po spatë këto. Po spatë pak argëtim dhe ti çfarë do të bëj? Okej, dakord, është bukur të shkosh të vizitosh një vend, të fotografosh, të mbash ca imazhe, të kesh të rrosh gjithë jetën, por ndoshta një argëtim ndarë. Po merr vetë edhe episodet. Merr pjesën e argëtimit të kërcimit të kësaj, aty do të ketë mundësi që te galeri kafe turistët që vinë mund edhe të shikojnë atë, pëlqejnë nga punimet e bukura të kulturës, të cilën mund ta marrin. Ta blejnë sigurisht. Ta blejnë ose mund të, sepse aty të pranishëm në parti do të jenë edhe piktorët, edhe skulptorët, dikush ka dëshirë të bëjë një portret të tij, domethënë atë ta pasur. Ta bëjnë në moment. Dhe mund ta bëjë atë në moment nga ai piktori që do jetë, do të ketë edhe në shkrimin e artistit. Dhe po themi që edhe shumë e rëndësishme edhe kjo që po thjesht çdo produkt çdo produkt që do të jetë që do të ketë një autor, do të ketë mbrapa edhe një certifikim le të themi të autorit që ka punuar. Nëse po themi këtë gotën e ka punuar Dritani, do të ketë edhe një certifikat, një dokument që tregon se këtë gotën e ka punuar Dritani, është punuar në filan kohë, në filan vit, që le të themi ka kështu në këtë lloj mënyre ka parë originaliteti. Edhe ajo që i merr me vete për ta merr me vete pas. Do të jetë shoqëve, po thuaj se është produkti që është të gjitha produktet që janë të themi të realizuara nga artistët e Pogradecit dhe qarkut të Korçës.
të gjithë. Po përgjithësi do të jeni fokusuar tek tek Pogradec. Po pjesa më e madhe e Pogradecit patjetër. Në Pogradec një qytet shumë i bukur plus që mendoj se kemi një qytet që ka folur edhe me gjuhën e penës, që thjetën ka folur edhe me gjuhën e valëve të liçenit, dalgëve të liçenit, ka folur me gjuhën e artistëve. Besoj që shkoa të flasim më së miri tashmë me gjuhën e turizmit. Me gjuhën e turizmit pastaj pavarësisht se qyteti turistik ka pas problem këtë pjesë. Njëkohësisht kompleksi ka edhe pjesën e hotelerisë normalisht. Sadoma ka këtu dhe besoj që edhe këtu flasim për çmim përballueshëm nga pjesa e xhepit dhe besoj edhe për komoditet apo. Atë për sa i përket pjesës së hotelerisë, këtu janë 12 dhoma hoteli. Këtu mund të gjejmë vetëm gjithë secili, sepse them gjithë secili sepse në këtë kompleks ka edhe ambiente suita, që më thonë suita që janë ambiente për një familje që dëshiron të pushoj për një afat më të gjatë se 2-3 ditor, dhe janë të përbërëna dhomë, të para dhomë, që kanë deri në 4, shtretër, që mund të jetoj një familje normale, ka dhe dhoma për çifte, dhoma për, po themi, për me kërvat dopjo, ka dhe dhoma që janë kërvat tek, dhe më thënë, gjithë se cilë mund të shumë vetën, të gjithë allojët e klientëve, të gjithë tipat e klientëve aty mund të gjenë vetën, sepse mund të gjenë dhomën që ata dëshirojnë. Në familjarët mund të gjenë dhomën e tyre, të dashurarët mund të gjenë dhomën e tyre, dhe shokët, grupet e shoqërisë, ata mund të gjenë dhomën e tyre. Për të qëndruar 1, 2, 3, apo 3 ditë. Dhe duke i mbajtur edhe më shumë... Dhe çmimet do të jenë konkurrente në treg. Për të mos thënë më të mirat në treg. Sa më duke sikur e lejsoj shumë të që unë po... Kjo do t'ishtë që pozitive, do t'ishtë mjaftë pozitive. Por, sigur shëndrimi në të kompleks se bën edhe më të mirë më pas ajo pjesa të që në dash pak për më fund, që është kompleksi sportiv pastaj. Pra, gjithë turistët që do të vinë këtu, përveç se art galerisë ka pranë kafe, muzikë që mund të shijojë, një historiku që mund të marrin, pikturave që mund të bëjnë, në fund fare kanë edhe pjesën e sportit. Keni një hapësirë mjaft të madhe sportive këtu, e cila do të jetë besoj mjaft e zhurmshme apo jo? Po, atëherë shumë mirë bëre që e lepë në fund, siç është i ambitort. Këtu një pjesë e rëndësishme të këtij kompleksi është edhe pallati, le ta themi, i sportit, sepse është realisht një pallat sporti, ka një fushë ku mund luhet basketbol, ku mund luhet voleboll, mund luhet volejboll. Janë gati 500 vende të ulura në tribunë dhe kjo do të jetë edhe një, po themi, një tribun e zhvillimit të kampionateve edhe kombëtare, po themi, mund të zhvillohen kampionate të mundjes, kampionate të boksit, kampionate të basketbollit, të volebollit, sepse hapësirat, mundësit janë të mëdha. Përveç kësaj kemi edhe një palestër sportive që do të jetë palestra është se të mund të përdoret nga të gjithë personat që vinë në hotel. Është e përfshirë një shka në qmim dhe përdojnë një palestrës, mund të përdojnë edhe nga njërës nga jashtë palestra, plus që sala e madhe e futbolit do shërbe edhe si një sala e madhe eventesh, muzikore, dhe si fillim unë si një fansi muzikës të letë shqiptare, kam menduar të ftoj shumë të këngëtarë, të muzikës letë shqiptare këtu në Pogradec, që në i farë mënyre të japë edhe një kontribut në argëtimin e rinis. Pra do t'ketë tëftuar e pasër. Do t'ketë tëftuar e pasër. Këngëtarë nuk një orë, kur të njërës. Kur thatë edhe për këngëtarët, normalisht edhe nata e hapjes, që do t'jetë dita e hapjes e këtë kompleksi, besë do t'ketë tëftuar speciale, po jo. Do t'i sërë speciale gjithë dita që do t'hapë, besoj që do t'ketë tëftuar speciale. Ate, po, pa tjetër, duke qënë se unë kam bërë një analizë parë se të ftoja të ftuarin e parë special të Country Hill, kam bërë një analizë të themi të grupë moshave që vizitojnë Pogradecin dhe mendoj se grupë mosha që vizitojnë Pogradecin janë ajo grupë mosh që pëlqejnë ashtu si edhe unë, këngëtarët e muzikës letë dhe kam menduar që qeljen të bëjmë një me dy nga këngëtarët kolos të skenave shqiptare, si që është Aleksandër Gjoka dhe Nipiti, Renis Gjoka, Renisi, janë të dy qiganë në zhamin e tyre, në profilin e tyre që këndojnë. Unë jam edhe një adhurus
Aleksandër Gjokës nuk duan ta fshi. Që kam shtyrën shumë dhe dëgjosh ti të ftuarit atë elementarët se sa të ftuarit. Por edhe unë duhet të kënaqem apo jo? Kënaqesh, ashtu është ditë. Ti ditë feste, kështu që edhe pra, mendoj që është do të jetë një hapje e bukur, besoj. Një hapje e bukur do ketë shumë të ftuar të personalitetit të qytetit, pije pafund, po po. Do të ketë të ftuar të personalitetet të qytetit, të ketë qytetarë të thjeshtë që do të vinë të shijojnë muzikën dhe hapja do të jetë shumë reslense. Ndërsa për ta ftoj të gjithë të sigurojmë pjesë kësaj mbrëmje. Aty tek ajo pjesa e pallatit sportit do të ketë aktivitete të tjera pasershme që do organizohen mbase ku diun kampionate sportive, voleybol, basketbol, tenis, besoj se sportet të tilla në fakt i mungojnë po gradecit, në rast se do të organizohen të tilla do të ishte mjaft bukur. Nëse unë pikërisht këtë ky ka qenë edhe një ndër arsyet më të forta pse un kam zgjedhur Country Hill këtë godin dhe jo një godin tjetër, sepse fakti që un kam lëzur vetë kogja vite futboll dhe jam një dashamirës shumë i madh i sportit. Dhe fakti se aktivitetet sportive kanë qenë shumë të pakta në Pogradec, duke aktivitetet e fundit sportive që mbaj mend tuan kanë qenë që bëshe Drilon Cup dikur që organizoheshe nga një trener futbolli shumë i respektuar, por që sot jeton në Amerikë me familjen e vetë dhe shoh që Pogradeci është shumë i vatur në organizimin e aktiviteteve dhe eventeve sportive, sidomos organizimin e eventeve në rang kombëtar. Jemi shumë të vaktet dhe në sajt njohjeve dhe misive që kam dhe njerëzve që kam kontaktuar, kemi rënë, si të themi, dakord që të këtu në Pogradec të organizohen dhe kampionate, siç mund të jetë kampionati i mundjes, kickboxit, kampionatet e kickboxit. Ka pas dhe kickbox më parë në kickbox, po. Edhe është edhe sot ajo federata e kickboxit. Dhe mësa kujtoj unë, mësa di unë që kam marrë dhe tituj. Po, në rrëmë të gjithë së fundë në rrëmë kërëtarë. Dhe pse jo të mos jetë kanë të rrëmë një ndër organizatorët e një nga kampionatet e kickboxit në Pogradec dhe për të përfajsuar me këta sportis që vërtet meritojnë dhe një mbështetjen për kraje. Pra, është pra nuk kemi të bëjmë vetëm thjesht me fjalën kompleks, por ka shumë gjëra brenda, kështu që besoj pritshmëritë tuaja janë të mëdha. Janë të mëdha sepse edhe dëshira ime për të angazhuar ishte shumë e madhe dhe doja që të si themi ti jep një të vendosje një gur, po themi në themelin e po themi ngritjes së turizmit elitar. Ato turizmi elitar që Pogradeci. Do të thotë mund të jem unë personi i duhur, por po marr një iniciativë, po marr një iniciativë një hap të tillë. Dhe dëshiroj dhe kam shpresë dhe inshallah po mund ikën edhe shumë të tjerë mbas që ta çojmë vërtet era Pogradecin në nivelet e një turizmi elitar, sportin ta çojmë në nivele elitare dhe pse jo dhe promovojmë vlerat edhe të artistëve, talenteve të rinë, pikturë, në skulpturë, në sport, në gjithçka që kemi në dorë. Tani, unë të falenderoj pa mazë dhe sigurisht të urej sukses në këtë sërmarrje që ke marrë. Faleminderit dhe juve dhe ju ftoj të jeni pjesë e ditës së përurimit. Me kënaqësi do të jetë. Mirë ish, unë e thash, do të njihnim pak më tepër ato se çfarë do të ofronte kompleksi Country Hill, i cili hapet të premten, dhe sigurisht besoj jeni gjithë ftuar për të ardhur për të parë se çfarë do të ndodhë këtu. Shihoni të timujt e muzikës Aleksandër Gjokës dhe të Renisit, kanë muzikë fantastike sigurisht. Dhe mbi të gjitha është për të vlerësuar supermarketin që ka marrë tani, i cili është i ri në moshë dhe ka zgjedhur që realisht turizmin në Pogradec ta çojë në një tjetër fazë, duke dhënë shumë shërbime. Dhe Country Hill-in e gjeni shumë lehtë, shumë pak kilometra nga Pogradeci 2 deri në 3 kilometra. Mbrëmjet tuaja do të jenë fantastike duke ardhur për edhe ditët, jo vetëm ditët, por mbrëmjet janë besoj fantastike. Aktivitetet sportive që do zhvillohen, por gjithashtu edhe çdo gjë tjetër që do të keni mundësi ta gjeni vetëm në Country Hill. Faleminderit që na ndoqët në këtë bisedë, sigurisht edhe një herë jeni të ftuar që të premten të jeni në Country Hill, në hapjen e saj. Mirupafshim.